Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi në ato çfarë ka shoqëruar dita e sotme me një protest iniciuar nga studentët pikërisht në fillimin e vitit të ri akademik. Me mua në studio Marash Logu, aktivist nga qendra nga organizata Guxo. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Ju keni bërë publike në vazhdimësi edhe në rrjetet sociale gjitha ata çfarë duhet të bëjnë studentët në një situatë të tillë. Dita e sotme ka shoqëruar disa kërkesa, protesta është zhvilluar përpara Ministrisë së Arsimit dhe kërkesat janë thuajse thelbësore për këta student. Çfarë ka ndodhur? Po, e vërteta është që vetëm 3 ditë përpara fillimit të vitit të ri akademik, pra që viti i ri akademik duhet fillonte me 2 nëntor sipas urdhrit të Ministrisë së Arsimit, Komiteti Teknik i Ekspertëve pranë Ministrisë së Shëndetësisë ka vendosur që gjithë mësimin në universitetet të zhvillojë online. Në fakt, kjo vendimarrje që vinte vetëm 3 ditë përpara fillimit të vitit të ri akademik, tregon, po themi për në mendimin ton, tregon një nivel shumë të lartë papërgjegjshmërie dhe mosprofidhje qoftë ndaj studentëve, qoftë ndaj familjeve të tyre, po sigurisht edhe ndaj pedagogëve dhe drejtuesve të universiteteve. Kjo vendimarrje ka zënë të gjithë të papërgatitur, i ka befasuar të gjithë dhe nga ana tjetër ka krijuar një situatë kaotike ku qoftë studentët, por edhe pedagogët nga ana tyre tashmë janë të paqartë se si do vazhdojnë me zhvillimin e mësimit online. Në fakt disa nga drejtuesit të universiteteve edhe janë shprehur që ne ishim të papërgatitur dhe jemi në befasi për ta zhvilluar të gjithë mësimin online sepse deri tani ishte thënë që do zhvillohen në mënyrë të alternuar, pra duke alternuar mësimin online me prezencën fizike të studentëve në auditore. Nga ana tjetër studentët vitit parë, që fillojnë studimet për herë të parë, ata e kanë shumë të nevojshme që të jenë në universitete, të orientohen, t'ju shpjegohet se si funksionon struktura e vitit akademik, ndarja në leksione dhe seminare, dhe sot unë kam komunikuar vazhdimisht me studentë të vitit të parë që ishin krejtësisht të qëriëntuar. Pra nga njëra anë ata fillojnë studimet dhe është një moment i rëndësishëm, nga anë tjetër janë krejtësisht të qëriëntuar se çfarë do ndodhë me ta. Për më tepër, një problematik të cilën është zhgritur sot me forcë nga ana e studentëve është fakti që një pjesë e madhe e studentëve të cilët jetojnë në rrethe kishin ardhur në Tiranë, ata kishin marrë me qira konviktet dhe apartamentet, kishin kryer madje edhe pagesat për katse. Biles duhet thënë që këtë radhë qoftë qiraja apartamentet dhe konvikte private ka qenë e shtuar dhe e rritur për shkak të vetë gjendjes së pandemisë. Pronaret ose qiradhënësit kanë kërkuar që qiraja të parapaguhet 3 deri në 6 muaj, që ka të thotë që studentët janë detyruar të kryejnë këto pagesa dhe as Ministria e Arsimit, as Ministria e Shëndetësisë, as institucion nuk do thotë çfarë do ndodhë. Qëndrojmë pak, tashmë ne prej marsit jemi në vrazh dhe në zhvillimet se përket edhe pandemisë COVID-19. Sa rëndoj po ashtu edhe më herët kjo situatë edhe tek studentët, kur patëm një izolim total të gjithë vendit. Në këto kushte, duke parë parasysh zhvillimet se përket pandemisë, a është bërë një kërkesë më herët nga studentët drejtuar ndoshta universiteteve, por drejtuar edhe Ministrisë së Arsimit për të marrë një informacion paraprak se çfarë ndoshta mund parashikohet për të? Pra, është e kuptueshme që në marsin e 2020-s, kur ne të gjithu përballëm për herë të parë me pandeminë, qoftë Ministri i Arsimit, ashtu edhe universitetet ishin të papërgatitura për këtë situatë të re. Ndërkohë që sot, po themi, jemi 7 muaj pasi jemi gjendur përballë situatës së pandemisë, dhe minimalisht edhe Ministri i Arsimit edhe universitetet kanë pasur gjithë kohën e durë në dispozicion për të marrë masat, për të përballuar në mënyrë të suksesshme këtë situatë dhe për t'i dhënë mundësi studentëve që zhvillojnë mësimin në kushtet më optimale të mundshme. Studentët në fakt kanë pasur kërkesa të vazhdueshme, ka pasur letra, ka pasur kërkesa, ka pasur peticione, ne kemi mbështetur një pjesë të madhe të tyre qoftë në universitetet publike që gjenden në Tiranë, po ashtu edhe në universitetet e rrethëve, kanë parasysht universitetet e Durrësit, Elbasanit apo Shkodrës, po gjitha këto kërkesa, qoftë kur janë drejtuar vetë universiteteve, qoftë kur janë drejtuar Ministrisë së Arsimit, nuk ka pasur asnjë lloj reagimi. Prandaj studentët duke parë që zëri i tyre nuk po dëgjohej në asnjë mënyrë dhe asnjë mekanizëm institucional, sepse patjetër që shkresat, letrat, kërkesat janë një mekanizëm ligjor dhe institucional, ishin sot në protest. Duhet ta themi që kjo protest që u zhvillua sot vinte në rrezik edhe shëndetin e studentëve, por nëse ata shikonin që asnjë mask nuk po merre, kjo është hapi fundit për të bërë që zëri i tyre të dëgjojë. Një nivel i tillë mosprofidhje dhe papërgjegjshmërie që është treguar të rrand ndaj studentëve nuk ishte parë asnjëherë më parë. Kanë pasur të gjitha mundësitë Ministria e Arsimit së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, së bashku me Komitetin Teknik të Ekspertëve të uleshin, të bisedonin, të raakordoheshin dhe të merrin një vendimarrje të duhur dhe në kohë. Pra në datën 29 shtator, Ministri i Arsimit ka shpallur një urdhër që njoftonte fillimin e vitit të ri akademik me 2 nëntor. Është e pakuptueshme cila është arsyeja që Ministri i Arsimit nuk është raakorduar me Ministrinë e Shëndetësisë. Nëse janë raakorduar, bën edhe më të rëndë.
Nuk ka pasur asnjë zhvillim nga data 29 shtator, asnjë zhvillim të ri që ta diktonte këtë vendimarrje Komitetit Teknik të Ekspertëve. Pse? Sepse un jam për vete jam me formim jurist dhe nuk kam ekspertizë në fushën e mjekësisë, por e vërtetë është që ne të gjithë e kemi ditur që në vjeshtë, pra në këtë periudhë në sezonin e vjeshtës do kishte rritje të prekurve me COVID-19. Komiteti Teknik i Ekspertëve e kishte thën Instituti i Shëndetit Publik dhe gjithë e dinim. Pra, nëse arsyeja që thot Komiteti Teknik i Ekspertëve është rritja e rasteve, ne gjithë e dinim që do kishim një rritje të rasteve. Këtë gjë ka ditur dhe Ministri i Arsimit me 29 shtator dhe duhet kishte marrë masa që t'ju garantonte studentëve, po themi, ose t'i njoftonte në kohë për mënyrën se si do zhvillohej mësimdhënia, por jo kjo të ndodhte vetëm 3 ditë në kohën kur studentët kishin ardhur në Tiranë, kishin bërë gjitha përgatitjet, kishin kryer pagesa dhe studentët e vitit parë priteshin që të orientoheshin për vitin e ri akademik dhe jo të gjendeshin në këtë situatë kaotike. Logu, megjithatë jemi në fakt të kryer tashmë. Është vendosur në Ministri i Arsimit ka vendosur që mësimin akademik të paktën për një muaj të zhvilloj online. Në këtë situatë, çfarë do të bëjë? Duke marrë parasysh edhe iniciativën e studentëve për të ngritur në protestë ditën e sotme, si do të jetë vazhdimësia? Studentët kanë qenë sot në protestë, studentët kanë parashtruar disa kërkesa. Sipas studentëve kanë kërkuar që minimalisht seminaret, të cilat zhvillohen në grupe të vogla, të mund të zhvillohen me prezencë fizike në universitete, sepse e vërteta është që mësimi online gjatë vitit të kaluar la shumë për dëshiruar sa i përket cilësisë. Dhe njohuri që kanë marrë studentët kanë qenë shumë të pakta. Është po them po sjell një rast ndoshta për ta ilustruar më së miri, sot ne kishim studentët e mjekësisë që thoshin ne do të zhvillojmë operacionet online apo do të zhvillojmë operacionet pastaj kur të vijë koha në spital dhe do kemi në dorë shëndetin e njerëzve. Pra mësimi online është i mirë deri në një masë të caktuar, por të paktën seminaret duhen zhvilluar me prezencë fizike. Kjo është kërkesa e parë. Kërkesa e dytë është që në të gjitha rastet kur është të mundur që edhe leksionet apo po themi mësime që kërkojnë një pjesëmarrje më të lartë të zhvillohen kur është të mundur për atë sa do të mbrohet shëndeti i studentëve, pra me distanca fizike, me maskë dhe me çdo gjë tjetër që ka nevojë. Kjo kërkon sigurisht që të miratohen edhe protokolle sigurie të përshtatshme për studentët dhe nga ana tjetër studentët kanë bërë edhe disa kërkesa ekonomike. Sipas ju e dini që vitin e kaluar studentët ishin në fakultet vetëm shumë pak muaj ose shumë pak ditë gjatë gjithë vitit akademik, nga ana tjetër ata kanë paguar një tarifë të plot. Kështu që kërkesa e studentëve për këtë vit është që të përgjysmohet tarifa e studimeve si një ndihmë drejt për drejtë që u bëhet atyre dhe u bëhet familjeve të tyre. Kjo është kërkesë edhe e kahershme e studentëve, e cila nuk është dëgjuar dhe do përsëritet dhe vijon do përsëritet të vit edhe më me forcë, sepse duhet ta themi që gjendja e pandemisë ka prekur secilin prej nesh dhe familjet tona dhe sigurisht që ka prekur dhe familjet e studentëve dhe vetë studentët. Milioni vetëm t'ju sjell si shembull faktin që studentët nga natyre, disa studentë që punojnë për të mbuluar studimet, punojnë në shërbime, pra punojnë në bare, në restorante, në call center, sepse sigurisht duke qenë pa një formim të mirë fill profesional, ju duhet që të bëjnë disa punë për të siguruar të ardhurat për studimet e tyre dhe gjatë gjithë gjendjes së pandemisë ne shumë mirë, të paktën për 3 muaj edhe baret, edhe restorantet, edhe call centrat u mbyllën, që ka solli ose po themi largimin nga puna të studentëve ose reduktimin në një masë shumë të konsiderueshme të ardhurave të tyre, që në mënyrë që ata mos kishin mundësi të ndihmonin familjet. Nga ana tjetër, për ata studentë, të cilët kanë paguar qirat e konvikteve apo të apartamenteve, minimalisht Ministria e Arsimit, Ministria e Shëndetësisë, në bashkëpunim ndoshta edhe me Ministrinë e Financave, duhet të akordonin një fond për t'i kompensuar këto qira që janë paguar, sepse i bie që ata kanë harxuar lek për një shërbim që nuk do ta marrin. Një zgjidhje e tillë, cili do të jetë më pas hapi që do të ndërmarrin studentët. Studentët do vazhdojnë të protestojnë. Në protestët u njoftua që do të bojkotojnë qoftë edhe mësimin online? Patjetër, nëse studentët po themi do jenë në një protestë të vazhdueshme derisa të gjitha kërkesat e tyre të realizohen, sigurisht nuk do ketë pjesëmarrje në mësimin online. Studentët e njoftuan sot kishte një pjesëmarrje të konsiderueshme përpara Ministrisë së Arsimit. Nesër ja është njoftuar sërish që do ketë një protestë dhe do ketë protesta të vazhdueshme deri në momentin që Ministria Ministria e Shëndetësisë dhe gjitha institucionet përkatëse marrin masa. Duke aktivizuar kështu të gjithë studentët në rang qoftë edhe Republikë? Patjetër, thirrja është për të gjithë studentët, kudo që janë në të gjitha rrethet e Shqipërisë dhe kudo, sepse kjo situatë do të thënë i prek të gjitha studentët. E përsërisë edhe një herë, kjo mungesë ose ky nivel i lartë papërgjegjshmërie dhe ky nivel i lartë mospërfitje ndaj studentëve dhe familjeve të tyre, sakrificave, dhirsës ose gjakut që ata kanë për të arsimuar fëmijët e tyre, nuk ishte parë ndonjëherë. Është shumë e rëndësishme të theksoj që sot ne kishim në protestë prindër, pra kishin prindërit që do çonin fëmijët e tyre në vitin e parë që ishin shumë të shqetësuar për mënyrën se si do zhvillohet mësimi dhe gjithë situata kaotike që është krijuar. Pra kjo nuk ka prekur vetëm studentët, por edhe familjet e tyre. Por historia tregoi që në protestën
E parë të studentëve pati një polarizim në fakt edhe të politikës teksa se cili ka tentonte ta shpërbënte, u bën shumë premtime për pikërisht kërkesat që kishin studentët, por nuk u arrit asgjë. Nëse do të ndiqet e njëjta strategji sërish, çfarë cili do të jetë feedbacku i studentëve? Unë mendoj që protestat e dhjetorit 2018 nuk është se nuk patën, po themi asnjë lloj impakti, unë mendoj që impakti ishte i konsiderueshëm, pra pati një ndërgjegjësim shumë të madh sa i përket problematikës së studentëve. Ishin pikërisht këto student, këto protesta, po themi të fuqishme që patën studentët në dhjetorin e 2018-s, që kthyen gjithë, po themi, vëmendjen e kujdo në Shqipëri, qoftë po themi të institucione, por edhe të opinionit publik ndaj studentëve dhe problematikave të tyre. Sigurisht ajo nuk mund të ishte një betejë vetme, pra jo gjithçka mund të fitojë me një betejë të vetme, sepse do të ishte po themi një përpjekje e vazhdueshme për të garantuar standarde më të mira. Është drejt kur thoni që shumë nga kërkesat e studentëve që patën në atë kohë nuk u realizuan, por ndoshta këto protesta që janë tani janë pikërisht mundësia për të ripërsëritur disa nga kërkesat e drejta që studentët kishin atë kohë dhe për ta vazhduar përpjekjen e tyre deri në realizimin e tyre. Kudo studentët ka bëjnë përpjekje të vazhdueshme për të përmirësuar kushtet e tyre dhe kjo është një gjë që do vazhdojë dhe duhet të vazhdojë sepse jo gjithçka mund të realizohet po themi me një ditë. Po marr kot një rast për shemb me qënëse shumë e prekshme plagjatura. Ne vetë kemi parë disa akuza, po themi për vetë ministrën e arsimit për plagjatur, disa artikuj të botuar. Plagjatura është një betej që nuk mund të zidhet me një dit ose dy dit, po është një përpjekje vazhdueshme, sepse vetë ministrë e arsimit me universitetet nuk bën asë një përpjekje për të kontroluar dhe të verifikuar në qëse punimet e shkencore të pedagogve, apo të disa drejtuesve të lartë në fakt edhe shtetror, ishin apo jo plagjatur. Mbasë shembulli që ministrë e arsimit ta filloj kontrolin anti-plagjatur nga vetja saj, për t'ju treguar gjithve që e kanë seriozisht të betejë. Faleminderit shumë që ishit me mua. Faleminderit juve për hapësirën.